Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni informativ në News24, në lajme do të ndihmë. Personi liruar pak ditë më parë nga gjyqtarja Herila Çela është liruar edhe një herë më parë për një tjetër vepër penale. News24 siguron vendimet e gjykatave dhënë për të. Gjyqtarja Çela e liroi për armbajtje pa leje dhe 0.9 gram kanabis, ndërkohë që më herët ishte liruar për përplasje me armë në Vlorë. E mitura që u aksidentua dje pranë Kamzës ndodhet ende në gjendje të rëndë në spital dhe mjekët presin kryimin e kushteve për të ndërhyrë. Në gjendje më të qëndrueshme, Ëma kërkon të marrë pjesë në varimin e vajzës tjetër të vrarë në aksident. Edhe pse kanë kaluar 6 muaj nga përmbytja e banesave si e pasojë e rishkitjes së tokës për 21 familjet në Gjirokastër, ende nuk është dhënë asnjë dëmshpërblim. Të mbetur pa një stre dhe të detyruar të jetojnë me qira, banorët apelojnë për ndihmë. Argëtim, muzikë, gatime tradicionale dhe sigurisht mbretëresha e mbrëmjes Birakorça. Kjo ishte atmosfera e natës partë, festës në qytetin Lindor, ku mbi 20.000 vizitorë shijuan birën e parë shqiptare që këtë vit premton 90 vjetorin e prodhimit. Një tjetër tërmet i fortë goditi Indonezin, teksa vazhdojnë ende kërkimet për viktima nga i mëparshmi. Bëhet e ditur se tërmeti i fundit ka shkatruar një numër të madh ndërtesësh. Izmir Smajlaj e mbylli në vendin e 6 aventurën e tij në kampionatin evropian të atletikës. Sportisti shqiptar regjistroi rezultatin 7 metër e 99 centimetra në kërcim si gjati, por akuzon se ky rezultat është i manipuluar dhe se ai duhet të ishte në zonën e medaljeve. Ju njoh tani për më gjërësisht. Personi liruar pak ditë më parë nga gjyqtarja Herila Çela është liruar edhe një herë më parë për një tjetër vepër penale. News24 siguron vendimet e gjykatave dhënë për të. Gjyqtarja Çela e liroi për armbajtje pa leje dhe për kanabis, ndërkohë që më herët ishte liruar për përplasje me armë në Vlorë. Ka shkaktuar reagime të ashpra një vendimi gjyqtares Herila Çela lidhur me masën e sigurisë për 28 vjeçarin Tauland Manaj në gjykatën e shkallës së parë në Vlorë. News24 mësoi se Tauland Manaj ka qenë arrestuar jo vetëm për një vepër penale dhe siguroi të gjitha vendimet e dhëna për të. Manaj është arrestuar brenda këtij viti 2 herë për 2 vepra penale dhe ka marrë masa sigurie nga gjyqtarë të ndryshëm. Duke shqyrtuar vendimet e dhëna ndaj Manajt, vret se masa e sigurisë dhënë nga gjyqtarja Herila Çela nuk ka lidhje me përplasjen me armë me stërinjve në Vlorë në 28 shkurt 2018, ku Manaj mbeti i plagosur, pasi sipas kodit penal i njëjti gjyqtar nuk mund të shqyrtojë 2 dosje për të njëjtin person. Për ngjarjen në Vlorë, Manaj u gjykua nga gjyqtarja Elona Miali, e cila i ra në arrest me burg, dhe pasi 28 vjeçari apeloi vendimin, gjyqtarët e apelit Iliba Bezati, Petrita Lia i Brikena Ukperaj vendosën për të masën arrest shtëpie me mbikëqyrje elektronike. Gjyqtarja Herila Çela mori në dorë një tjetër dosje për Tauland Manajn, kur ky i fundit theu masën e sigurisë arrest shtëpie dhe u kap në Vlorë në 23 qershor. Në makinën e tij u gjet një sasi e vogël kanabisi dhe një armë pa leje. Gjyqtarja Çela vendosi masën paraprake të sigurisë arrest në burg për Manajn me akuzën armë mbajtje pa leje, mbajtje të lëndëve narkotike dhe thyerje të masës së sigurisë. Pas paraqitjes së përfundimeve të 3 ekspertizave, rezultoi se Manaj nuk e kishte përdorur armën që u gjet në makinë dhe se sasia e kanabisit ishte shumë e vogël, vetëm 0.9 gram. Në këto kushte, gjyqtarja Çela vlerësoi se Manaj nuk është person i rrezikshëm dhe i lehtësoi masën e sigurisë ndaj tij nga arrest me burg në arrest shtëpie, duke lënë pikërisht të njëjtën masë që kishte dhënë për të gjykata e apelit të Vlorës për akuzën e parë. Duhet sqaruar fakti se përse e njëjta gjyqtare vendos 2 herë masë sigurie për të njëjtin të pandehur. Me ndryshimet e bëra në legjislacion, gjyqtari që shqyrton çështjen e një personi që sapo është ndaluar nga policia dhe jep masën paraprake të sigurisë, është po ai që shqyrton sërish çështjen pas paraqitjes së provave nga ana e prokurorisë. Më pas ky gjyqtar nuk është më pjesë e trupit gjykues që shqyrton çështjen në themel. Një ditë më parë, nisur nga disa denoncime në media, Ministria e Drejtësisë i kërkoi KLD-s shkarkimin e gjyqtares Herila Çela, duke akuzuar atë se lehtësoi masën e sigurisë për një person që kishte kryer shkelje penale. Një ditë më parë, Ministria e Drejtësisë kërkoi shkarkimin e gjyqtares Çela lidhur me vendimin për Tauland Manajn. Numri 2 i Ministrisë së Drejtësisë tha se pas vettingut nis procesin të shkimit për gjithë gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar. Kapitulli i gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët nuk kalojnë procesin e vettingut nuk mbyllet me aq. Ministria e Drejtësisë paralajmëroi se pas procesit të rivlerësimit pritet të nisë faza e ndëshkimit. Mbase gjyqtarë që kanë dhënë e vijojnë të japin vendime të tilla si ky i fundit, mendojnë se do ja hedhin thjesht duke ikur nga sistemi. Por jo, pas vettingut është radha e ndëshkimeve për të gjithë.
sepse vettingu nuk është thjesht pastrimi i llumit nga Pallati i Drejtësisë, por mjeti për të garantuar një sistem drejtësie që të bëjë drejtësi për të gjithë dhe pa dallim. Zëvendës ministri Toni Gogu ju referua rastit të gjyqtares Eril Laçela, e cila ka liruar nga burgu një shtetas të akuzuar për vrasje. Ky shkelës i ligjit, dyeri arrestuar nga policia në harkun kohor të pak muajve, lihet përsëri në shtëpi nga gjykata, fal gjyqtares Eril Laçela, e cila nuk e ka për herë të parë shfaqjen në një pozicion të jetë shqetësues në raport me ligjin, gjë për të cilën ka qenë edhe më parë subjekti i inspektimit të Këshillit Lartë të Drejtësisë. Sot, Ministria e Drejtësisë i ka kërkuar Inspektoratit të Këshillit Lartë të Drejtësisë me shumë urgjencë të fillojë hetimin për veprimet e gjyqtares në lidhje me rastin. Numri 2 Ministrisë së Drejtësisë njoftoi se për gjyqtaren në fjalë do i propozohet KLD-s edhe shkarkimi i saj nëse verifikohen shkeljet. Por çfarë ka ndodhur konkretisht me rastin në fjalë? Në shkurt të vitit kaluar, shërbimet policore të qarkut Vlorë kanë bërë arrestimin në flagrancë të shtetësit Taulant Manaj apo Taulant Beqiraj. Gjykata rreth Vlorë ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për shtetësin e fjalë. Pak ditë më vonë, Gjykata e Apelit Vlorë ka ndryshuar masën e sigurisë për këtë shtetës nga arrest në burg në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit kanë bërë publik vendime gjykatash në kundërshtim të hapur me ligjin. Ndaj, gjem rastin të denoncojmë gjithashtu vendimet në më shumë se 18 raste të gjykatave të rretheve Vlorë, Elbasan, Lezhë, Tiranë, Korçë e tjerë, ku ndaj të arrestuarve me armë pa leje për tentativë grabitje me armë apo duke thyer masën e sigurisë dhe duke qarkulluar me armë në qytet, janë dhënë vendime as pak në zbatim të ligjit apo në funksion të rritjes së parametrave të sigurisë në vend. Një aksident tragjik ndodhi dje në mëngjes pranë Kamzës, ku drejtuesja e një benci humbi kontrollin duke goditur një biçikletë dhe një grua me dy vajzat e saj, përpasoj një nga të fniturat dhe drejtuesi i biçikletës humbën jetën. Është pikërisht ky vendi i ngjarjes ku drejtuesja e mjetit tip Mercedes-Benz Rozina Koleci shkaktoi një aksident me 2 viktima. Është pikërisht këtu vendi i ngjarjes ku 29 vjeçaria fillimisht ka aksidentuar 29 vjeçarin Ramazan Nisha, i cili po este me biçikletë dhe më pas ka kaluar bordurën ndarëse të rrugës, ku ka aksidentuar zonjën Valbon Andreu dhe 2 vajzat e saj, duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme të vajzës 7 vjeçare me inicialet e N, si dhe plagosjen e vajzës tjetër 6 vjeçare po me inicialet e N. Aksidenti i rënd ndodhi rreth orës 8:40 minuta në aksin kombëtar kthesa e Kamzës Fushkruj. Rozina Koleci po vinte me mjetin e saj nga Tirana dhe po este në drejtim të urës së Institutit të Kamzës. Sapo ka kaluar kryqëzimin e ka humbur kontrollin e mjetit duke goditur fillimisht Ramazan Nishën, që po udhëtonte me biçikletë, i cili pak minuta më vonë humbi jetën. Më pas mjeti tip C-klas ka hipur në bordurën ndarëse të rrugës, ku ka goditur Valbona Andreun dhe 2 vajzat e saj të mitura. Nga goditja ka humbur jetën e mitura 7 vjeçare me inicialet e N, ndërkohë që vajza tjetër 6 vjeçare ju nështrua një ndërhyrje kirurgjikale dhe tashmë është jashtë rrezikut për jetën. Nëna e vajzave Valbona Andreu ka marrë dëmtime, por është jashtë rrezikut për jetën. Dëmtime të vogla në fytyrë mori dhe drejtuesja e mjetit Rozina Koleci. Ajo është ndaluar nga policia, por nuk është mundur të merret në pyetje për shkak të gjendjes së rënduar emocionale. Policia rrugore ende nuk ka të qartë shkaqet e aksidentit, nëse ai ka ardhur për shkak të shpejtësisë mbi normën e lejuar apo për shkak të humbjes së vëmendjes së drejtueses së mjetit nga ndonjë shkak tjetër. Marrja në pyetje e Rozina Kolecit, nënës së vajzave, dhe sekuestrimi i pamjeve të kamerave të sigurisë do të hedhë dritë mbi shkakun e vërtetë të këtij aksidenti tragjik që tronditi Tiranën mëngjesin e së mërkurës. Drejtuesja e mjetit tip Benz, Rozina Koleci, e cila shkaktoi tragjedin me 2 të vdekur e 2 të plagosur dje në Tiranë në gjendje të rëndë psikologjike, ka rrëfyer por uniformat bluse në kushtet e frikës, kur pa një biçikletë para makinës ngatroi frenat me gazin. Mësohet se 38 vjeçaria nuk ka qenë në efektin e alkoolit dhe as duke ecur me shpejtësi. Ndaj saj është firmosur arresti dhe pritet të dalë në gjyq për vlerësimin e masës së sigurisë. 38 vjeçaria humbi kontrollin e mjetit në kodër Kamës, u përplas me një biçikletë dhe më pas përplasi nënën Valbon Andreu
me dy vajzat e saj 7 dhe 6 vjeqe. Për pasoj ndroi jetë 29 vjeçari Ramazan Isha, si edhe vajza 7 vjeqe, ndërkohë nëna dhe vajza tjetër 6 vjeqe ndodhe në spital. Nga bluzat e bardha mësohet se nëna është në gjendje të qëndrueshme dhe ka kërkuar të marrë pjesë në varrimin e vajzës së saj, por ende s'është lejuar. Vajza tjetër është në gjendje të rëndë pasi ka pësuar goditje në kokë. Ajo është ende në nënvëzhgim dhe mësohet se ende nuk i është nështruar ndërhyrjes kirurgjikale. Mjekët presin të krijohen kushtet që të mund të ndërhyjnë dhe po e mbajnë atë nën terapi intensive. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nuk lëviz nga qëndrimi i tij për korrigjimin e kufive, duke vlerësuar se diçka e tillë sjell mundësi të reja, jo frika. I tha se politika duhet respektojë kushtetutën, por edhe kërkesat e qytetarëve të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nuk tërhiqet nga ideja e tij për korrigjimin e kufive me Serbinë. Në një konferencë për mediat, Thaçi theksoi se respekton të drejtat e qytetarëve në Preshevë, Bujanovc e Medvegj dhe përsëriti qëndrimin e tij se komunat jugore të Serbisë duhet të hyjnë në kuadër të territorit të Kosovës. Kjo nënkupton jo ndarjet e Kosovës, jo shkëmbim të territoreve dhe jo autonomi për serbët, por korrigjim të kufijve dhe njohje reciproke e antarësim të Kosovës në të gjitha mekanizmat ndërkombëtare. Presidenti i Kosovës tha mëtej se faza finale e dialogut me Serbinë ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është e vështirë, por sipas tij e domosdoshme. Mendoj se shqiptarët në luginë e Preshevë, Medvegj dhe Bujanovcit duhet të gëzojnë të drejtat e tyre të plota, kombëtare dhe demokratike. Sepse jo edhe bashkëngjitur me Kosovën. Kjo nuk sjell frikë, përkundrazi sjell mundësi të reja. Presidenti i Kosovës është shprehur se mundësia për të arritur një marrëveshje finale me Serbinë është minimale dhe po bëhen përpjekje që të shfrytëzohet çdo mundësi për të arritur atë përmes dialogut. Thaçi shtoi se të gjitha marrëveshjet do të zbatohen, duke përfshirë edhe atë të themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ai theksoi se asociacioni do të themelohet duke respektuar marrëveshjen e Brukselit, kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ripërsëriti prerë qëndrimin e tij se kufit e Kosovës nuk ndryshojnë, por e kurseu përdorimin e fjalës luftë. Haradinaj bëri deklaratat nga qyteti i Vlorës, ku ndodhej për një vizitë. Diskutimi i temës së ndryshimit të kufive Kosovë-Serbi është i papranueshëm. Ato nuk duhet të preken. Ky është qëndrimi stoik dhe i përsërituri i kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj, i cili ndërhyn për herë të dytë në debatin e nxehtë rreth mundësisë së rishikimit të kufive. Haradinaj moderoi disi deklaratat e bëra më herët se kufit mund të ndryshohen vetëm me luftë. Nga qyteti i Flamurit, kryeministri i Kosovës u shpreh se kufit janë vendosur si rezultat i luftrave të përgjakshme në Ballkan dhe si të tilla nuk mund të lëvizin me fjalë. Sot ndoshta do të jem më i kujdesshëm në prononcimin tim. Për fat keq popujve të Ballkanit, luftat kanë qenë tragjike në kalumen. Edhe realiteti sotëm është krejtësisht rezultati atyre i epilogjeve të këtyre luftrave. Ne duhet të konsolidojmë të arriturat tona, pra Shqipëria, Kosova, e kudo që jem shqiptar, por hapja temave ose temës kufive është e papranueshme për mua. A jeni pro me këtë deklarim të presidentit? Ajo që jam pro është që me 1 janar të hekim doganën mes Kosovës dhe Shqipërisë. Me qëllim po e devijoj pyetjen e juaj. Ajo është një retorik politike. Beogradi bën një retorik, Prishtina bën është një kundër retorik, kundër përgjigje. Në fund kufit ju e dini nuk lëvizhen me fjalë. Ne fatmirësisht jetojmë në demokraci dhe mund të deklarohemi për gjitha temat, po ju them edhe një herë e dim gjithë, kufit janë vendos rezultati i ndarjes së epilogjeve të luftrave, pra nuk do të prekim kufit. Kryeministri i Kosovës gjatë vizitës në qytetin e Vlorës, pas takimit që zhvilloi me kryebashkiakun, vendosi kurora me lule në varrin e Ismail Qemalit dhe u ndal në Muzeun e Pavarësisë. Në mes të debatit të çelur për të ashtuquajturin korrigjim të kufive Kosovë-Serbi, Departamenti Amerikan i Shtetit ju bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë që të shmangin retorikën negative dhe të punojnë së bashku për një marrëveshje që do të sigurojë qëndrueshmëri për të dyja vendet dhe rajonin. Departamenti Amerikan i Shtetit i bën thirrje Kosovës dhe Serbisë të shmangin retorikën negative dhe të punojnë së bashku për një marrëveshje që siguron stabilitet për të dyja vendet dhe rajonin.
Dashë shprehur për zërin e Amerikës se politika e administratës Trump është e qartë, thelbi i çdo marrëveshjeje për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë duhet të vijë nga vetë palët. Ne do të vazhdojmë të mbështesim të dyja palët dhe Bashkimin Evropian si lehtësues. Kosova dhe Serbia duhet arrijnë një marrëveshje që të jetë e zbatueshme dhe nuk krijon paqëndrueshmëri në asnjërin vend apo në rajon. Kjo do të kërkojë largpamësi dhe elasticitet nga dy anët. Ne inkurajojmë palët që të marrin pronësinë e plotë të procesit, të ulin retorikën negative dhe të punojnë së bashku në mënyrë konstruktive. Ditët e fundit janë shtuar ide të hedhura nga të dyja palët për ndarjen toksore të Kosovës, shkëmbimin e territoreve apo korrigjimin e kufirit, në kuadër të procesit të normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Bisedimet pritet të rifillojnë në shtator dhe duhet të sjellin një marrëveshje gjithëpërfshirëse detyruese ligjore për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, e cila vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës. Marrëveshja është kusht për të dyja palët që të përparojnë në rrugën e tyre drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Në analizën e bërë në rubrikën Opinion News24 mbi ndryshimin e kufive të Kosovës, publicisti Besnik Mustafaj e konsideron situatën si enigmatike. Duke folur për akuzat që presidenti i Kosovës Hashim Thaçi lëshoi mbi ish presidentin Sali Berisha, Mustafaj thotë se asnjë raport i ndërkombëtarëve asaj kohe nuk ka përmendur strehimin në Shqipëri të Bin Laden. Mustafaj zbuloi vetëm një fakt që Berisha nuk ushqente simpati për Thaçin. Mua nuk më duken gjërat kaq thjeshta, megjithatë është një situatë plot me enigmat. Mos më detyroni të dukem sikur po mbroj Berishën. Unë i detyrohem të citoj këtu vetëm burimet zyrtare të strukturave të ngarkuara nga komuniteti ndërkombëtar për të monitoruar embargon. Dhe këto raporte janë përgjithsisht vlerësuese për punën që është bërë në këtë drejtim. Asnjë shtet me përjashtim të Beogradit nuk thot që Bin Laden ka kalu në për Shqipëri apo është strehuar. Ky ka qenë, thashë, them shtypi i gjatë i përhapur, ka vetëm një deklarat në një moment nervozizmi të kohës Miloševićit, 97, ku akuzohet Shqipëria se ka strehu për një kohë Bin Ladenin. Unë i kam taku edhe Thaçin shumë herë. Thaçi mua vetë s'm ka thënë kurrë që jam arrestuar në Shqipëri. Pra unë nuk di, nuk kam fakte, nuk e them as po, as jo. Unë mund t'ju them me siguri të plot që Berisha nuk ushqente simpati individualisht për Thaçin. Këte po e them konfidenciale. Politika shqiptare të gjej gjuhën e përbashkët pasi ne nuk mund të menaxhojmë çdo mosmarrveshje brenda vendit. Kështu deklaron raportuesi për Shqipërinë në Bashkimin Evropian, duke ju referuar mosmarrveshjeve për ndryshimet ligjore për shkollën e magjistraturës. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein përsëriti thirrjen për politikën shqiptare që të gjej gjuhën e dialogut. Në një intervistë për Gazeta Shqiptare, Fleckenstein shprehu keqardhje sa i përket të mosdakordësisë për ndryshimet ligjore, për rekrutimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në shkollën e magjistraturës. Ne nuk do të mikromenaxhojmë çdo çështje të mosmarrveshjeve brenda Shqipërisë nga brenda Parlamentit Evropian. Në përgjithësi, dialogu dhe bashkëpunimi ndërmjet qeverisë dhe opozitës është i rëndësishëm për përparimin e reforma dhe përmirësimin e kushteve të jetesës së shqiptarëve të zakonshëm. Nëse ka pasur parregullsi, unë jam i sigurt se opozita do të gjejë mënyrën e duhur për të kërkuar rekurs. Sa i përket procesit të vettingut, Fleckenstein shprehet se Shqipëria duhet të jetë krenare për këtë reformë shumë ambicioze. Vettingu është thelbësor për të krijuar besim në institucione dhe sundimin e ligjit. Në fund të fundit, prova përfundimtare e një reforme të suksesshme do të jenë rezultatet e arritura në sistemin e drejtësisë, duke përfshirë edhe ndjekjen penale të efektshme dhe dënimet për krimin e organizuar. Fakti që tashmë ka pasur disa shkarkime dhe dorëheqje vullnetare tregon se vettingu po funksionon. Raportuesi Fleckenstein parashikon të vinë në Tiranë para fundit të nëntorit. Për
Për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha, mbyllja çdo ditë e bizneseve vjen nga ndikimi negativ që ka krijuar rilindja në ekonominë shqiptare. Përmes një reagimi në Twitter, kryedemokrati pasqyron me shifra falimentin e bizneseve. Sipas tij, vetëm në 7 muajt e parë të vitit janë mbyllur gati 8200 biznese apo 45 çdo ditë. Ja rekordi i ri i bandës së hajdutëve e rilindja, 45 biznese mbyllen çdo ditë në 2018-ën. Sa më gjatë kjo qeveri, aq më keq për Shqipërinë dhe shqiptarët, shkruan Basha në videon e postuar. Ekonomia shqiptare për gjatë një viti është rritur. Konstatimi vjen nga Ministri për Ekonominë dhe Financat Arben Ahmetaj. Sipas tij, gjatë kësaj periudhe është rritur ndjeshëm numri i bizneseve të reja dhe janë hapur vende të reja pune. Duke u kthyer përgjigje akuzave të opozitës për rënim të ekonomisë që i etiketon si korba të dëshpëruar, Ahmetaj tha se rritja ekonomike aktualisht është 4.5 herë më e lartë se ajo e vitit 2013. Ministri i Financave thotë se në një vit, nga qershori 2017, janë 38.000 vende të reja pune në ekonomi. Ndërkohë në 7 mujorin e parë të vitit 2018 janë shtuar mbi 10.000 biznese të reja. 2 ditë më parë, deputetja e Partisë Demokratike Jorita Tabaku deklaroi se kriza po ndjek bizneset në Shqipëri, ndërsa theksoi se shumë prej tyre po detyrohen që të mbyllen. Partia Demokratike akuzon kryebashkiakun e Tiranës Erion Veliaj se po vjedh qytetarët nëpërmjet projektit të shkollave me partneritet publik-privat. Këshilltari demokrat Mateo Spao tha se janë 14 milion euro që shkojnë për xhepat e klientëve të Veliajt dhe kryeministrit Rama. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka vendosur të fuzë dorën edhe më shumë në xhepat e qytetarëve të kryeqytetit dhe t'i grabisë ata duke përdorur si mburoj fëmijët dhe shkollat. Ai po përgatit dhe po zbaton skemën më të madhe të abuzimit me parat tona, parat e taksapaguesve, për t'u dhënë klientëve dhe klientëve të tutorit të tij, Edi Rama. Kryetari i Bashkisë ka propaganduar me të madhe ndërtimin e 17 shkollave të reja, një herazi, duke detyruar qytetarët e Tiranës të paguajnë 80 milion euro në 7 vjet. Për disa ndërtesa që në vend të jenë simboli i dijes, simboli i të mirës, do të jenë simboli i korrupsionit të kryebashkiakut Erion Veliaj. Pas rritjes së taksës së ndikimit në infrastrukturë, rritjes së taksës së tabelës, pas dyfishimit të taksës së pronës, pas rritjes së taksës për hapësirat publike, pas 6 fishimit të taksës për zënien e hapësirave publike, pas vendosjes së taksës mbi infrastrukturën arsimore, pas bllokimit të rrugëve dhe vendosjen e parkingjeve me pagesë, qytetarët e Tiranës do të paguajnë taksën e dyfisht për arsimin, sepse Erion Veliaj ka vendosur të zhduki 14 milion euro nga projekti i shkollave me PPP. Edhe pse kanë kaluar 6 muaj nga përmbytja e banesave si pasojë e rishkitjes së tokës për 21 familjet në Gjirokastër, ende nuk është dhënë asnjë dëmshpërblim. Të mbetur pa një stre dhe të detyruar të jetojnë me qëra, banorët apelojnë për ndihmë. Mes baltës, dherave dhe mbeturinave, kështu jetojnë tashmë 21 familjet e pallatit 8 katësh në Gjirokastër. Përmbytjet nga shirat në muajin shkurt shkatëruan jetën normale të banorëve në këtë pallat. Prej asaj dite, 21 familjet e këtij pallati bashkëjetojnë me frikën për të nesërmen. 6 muaj pas rëshqitjes masive të dherave në kodrën e shtufit, situata avion të mbetet e pandryshuar. Pallati 8 katësh është ende i mbuluar nga balta. Për gjatë gjithë saj kohe, asnjë pëllon balt nuk është larguar nga pallati, përveç asaj që kanë hequr vetë banorët, të cilët ende nuk kanë asnjë përgjigje për situatën e tyre. Stina e verës pritej të ishte edhe koha kur do të nisnin ndërhyrjet rehabilituese në këtë vend, por përveç marrjes së disa mostrave të tokës muaj më parë, asnjë hap tjetër nuk është hedhur. Situata më e rëndë është për banorët në katin e 2 dhe të 3. Apartamentet e tyre janë të pabanueshme dhe ata jetojnë ende në shtëpi me qira. Suzana Gërgjolli është një prej banoreve, në shtëpinë së cilës prej 6 muajsh ka zënë balta, betoni dhe bimësia. Është njësoj si ditën e parë, si në 3 shkurt që ndodhi kjo gjë, dhe sot e gjithë dita nuk është marrë asnjë mas. Na kanë premtuar shumë herë, s'kan filluar të bëjnë asnjë punim. Ne jemi shumë të shqetësuar. Ne që jemi të dëmtuar, por i gjithë pallati është shumë i shqetësuar. Po filluan shirat këtu, ky pallat ka mbaruar. Ishim lart tek prefekti. Na tha që ka mbaruar projekti, do çelet fond, do ta bëj bashkia. Kur do ta bëj? Po kaq e vështirë është gjendja edhe në familjen Barjami.
Bleona, banore në katin e dytë, thot se vlerësimi i dëmeve që është bërë nga bashkia jo vetëm është i pamjaftueshëm dhe jo real, krahasuar me dëmet e pësuara, por të dëmtuarit nuk janë shpërblyer ende financiarisht. Gjatë këtyre muajve kemi ndënjur në mëshirë të fatit, asnjë ndihmë nga shteti, nga askush, vetëm presim që të plotësojmë premtimet që nga kryeministri, prefekti, kryetari e bashkisë, të cilët kanë premtuar me të madhe që do të bëjnë këtë pallat dhe po erdhi shtatori fillojnë shirat dhe këtu s'po bëhet asgjë. Nuk kemi marrë asnjë kokër leku, por që kanë bërë një vlerësim minimal me 2 milion lek, që nuk e di se çdo bëj kryetari e bashkisë po të ketë 2 milion lek për të bërë një shtëpi. Ne na ka dalë gjithë plaçka jashtë përdorimit. Këtu do mbi 10 milion lek. I pyetur nga News24, prefekti Astrid Aliaj tha se tashmë pritet vetëm çelja e fondit dhe transferimi në përgjegjësinë e bashkisë, ku synohet që punimet të nisin gjatë këtij muaji para sezonit të shirave. Një aksion antidroge nga ajri është zhvilluar të mërkurën nga policia në fshatrat e zonës së lumit të Vlorës. Patrullimet me helikopter kanë zbuluar rreth 20 parcela me hashash. Parcelat u konstatuan në fshatrat e thella të Lapardas, Kuçit, Gjormit dhe Treblovës. Forcat policore janë duke punuar për asgjësimin e hashashit, ndërsa po hetohet edhe për zbulimin e personave përgjegjës. Aksione antikanabis janë zhvilluar edhe në thellësitë e maleve të Veriut përgjatë territoreve të bashkive Puk e Fusharës. Policia u kujdes që aksionet të mbajnë larg vëmendjes së publikut, ndërsa nuk dihen rezultatet konkrete të tyre. Dy grupe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë kanë zbarkuar sot në malet e Fusharësit, duke u bashkuar operacioneve të bluve lokal kundër kultivimit të bimëve narkotike. Teksa policia është treguar hermetike lidhur me aksionet në thellësitë e maleve të Veriut të vendit, banorët të zonës së Berishës në njësinë administrative i Balle pohojnë se mbi 50 forca policore janë parë në zonën e Brebullave ku dyshohet për kanabis. Përkundër këtij fakti, policia nuk konfirmoi nëse janë gjetur lëndë narkotike në zonën aq shumë të përfolur, ndërkohë që prania policore në thellësitë e Veriut të paktën zyrtarisht nuk ka rezultate konkrete. Ndërkohë, lëndë narkotike mësohet të jetë gjendur sipas burimeve edhe në territorin e njësisë administrative Gjegjen të Bashkisë së Pukës. Banorët e Gojanit kanë njoftuar News24 për praninë e policisë që në orët e para të mëngjesit, ndërkohë që të paktën nga ky fshat nuk ka të arrestuar. Në këtë zonë mësohet se parcela e gjendur kishte më pak se 100 rrend, ndërkohë që blut e Pukës kanë lëshuar zonën sipas banorëve rrethorëve të mesditës rrufeshëm, ashtu siç dhe kishin hyrë në fshat. Prej disa kohësh Puka dhe Fusharësi, të njohura për kultivimin e lëndëve narkotike, janë monitoruar dhe nga ajri, çfarë duket se policia tashmë ka shënjestruar dhe zonat me kultivim. Ajo çfarë të bën përshtypje gjatë këtyre aksioneve është heshtja e policisë, e cila ngre shumë dyshime dhe pikpyetje rreth këtyre aksioneve, të cilat ndryshe prej viteve të tjera ku insistohej për praninë e medjave, këtë sezon çdo gjë zhvillohet fshehurazi, kjo si duket edhe për të krijuar imazhin e Shqipërisë pa drogë. Rreth 16 preda luftarake që dyshohet se i përkasin luftës së dytë botërore janë zbuluar në qytetin e Elbasanit. Predat u zbuluan në lagjen Kongresi Elbasanit nga një kompani që po punonte për rikonstruksionin e segmentit rrugor. Gjatësia e predave luftarake shkon deri në 50 cm, ndërsa banorët thonë se ndihen të rrezikuar pasi një pakujdesi mund të sjellë shpërthimin e tyre. Argëtim, muzik, gatime tradicionale dhe sigurisht mbretëresha e mbrëmjes Bira Korça, kjo ishte atmosfera e natës partë festës në qytetin juglindor, ku mbi 20.000 vizitorë shijuan birën e parë shqiptare që këtë vit kremton 90 vjetorin e prodhimit. Ka nisur në Korçë edicioni 12 i festës së birës. Qindra mijëra qytetar kanë shënuar një pjesëmarrje rekord në natën e parë të çeljes së eventit më të madh festiv të vitit. Ky
edicioni festës së birës përkon edhe me 90 vjetorin e birës së parë shqiptare, asaj me emrin Korça. Atmosfera është ndezur që në natën e parë me ngjitje në skenë të këngëtarëve dhe grupeve të ftuar. Mbrëm performuan për publikun Alban Skënderaj, Marcela Çibukaj, grupi Na, Urban Band dhe Julieta Sheremeni. Në tingujt e muzikës, qytetarë të Korçës dhe turistë nga e gjithë Shqipëria, por edhe nga jashtë saj, kanë shijuar birën e freskët Korça si dhe gatime tradicionale. Në dy zonat e qytetit ku po zhvillohet festa e birës, janë vendosur 13 stenda të birës Korça, si dhe një bira bajk, të cilat ofrojnë birë të freskët me krikëll, birë një cilësie të lartë që preferohet edhe nga turistët e huaj që vijnë për herë të parë në Shqipëri. Unë vi nga Franca, bëra pushimet në Shqipëri. Jam në festën e birës për herë të parë. Të jemi sinqertë të shkëndshëm këtu dhe bira është mjaft e mirë. Muzika është e bukur, bira është fantastike. Gotën e kam bosh, sapo e piva. Ishte një bira Korça, që nga një birë shumë e mirë. Është hera e parë që vi këtu. Është shumë mirë, ndonë që kam vetëm 2 ditë që po vizitoj qytetin, por kënaqem me muzikë dhe me birë të mirë Korça. Do të qëndroj këtu të 5 netët që do të zhvillohet festa. Festa e cila do të zgjas për 5 net zhvillohet njëkohësisht në 2 pole të qytetit, pranë stadiumi Skënderbeu dhe tek pazari i vjetër i Korçës. Sipas një llogaritje paraprake, mbi 20.000 njerëz morën pjesë në natën e parë të çeljes së festës së birës. Afirmimi i kësaj feste ka bërë që të jenë të shumtë edhe vizitorët nga qytetet e tjera të Shqipërisë, të cilët zgjedhin të kalojnë këto ditë të harreshme duke shijuar bira Korça dhe duke kërcyer në ritmet e muzikës. Mirë mrekulli. Nga Korça jemi neve. Po besoj se po. Bira Korça si gjithmonë. Bira Korça. Era parë që vi u kënoqa shumë, është shumë familjare, shumë perfekt. Çdo gjë perfekte. E Durrës jam Korça birë. Festa e birës është që 1928. Edhe mba rekord bira Korça, edhe festojmë çdo vit, edhe 3 javën tu jemi. Dhe jemi shumë të kënaqur. Janë të dyja, edhe bira dhe muzika, edhe kënaqemi. Mësuam asi për gjithë, u kënaqe me këtë birë këtu mrekulli e gjallë. Unë vi nga Italia, nga Sheaku, po kënaqem çdo vit. Çdo vit do vi patjetër. Mrekulli fare. Plotë për plotë, si që shikoni vetë, shumë mirë. Kemi ardhur çdo vit, kalojmë shumë mirë, na pëlqen, është festë e bukur, kënaqemi. Bira shumë e mirë, bira Korça, pimë, vetëm bira Korça. Mjaft surpriza pritet të ketë dhe gjatë ditëve dhe netëve në vijim, kur këngëtarë dhe grupe mjaft të njohur të muzikës do të ngjiten në skenë duke elektrizuar atmosferën dhe duke ngritur adrenalinën. Check-in Korça është motoja e këtij viti. Festa sapo ka nisur dhe ju fton të bëheni dhe ju pjesë e këtij eventi plot energji dhe frym pozitive, duke burgëzuar me një bira Korça të ftohtë. Bashkia e Korçës fton shqiptarët të marrin pjesë në festë me një status plot humor në faqen e saj në Facebook. Festa e birës startoi. 2 skena, program fantastik dhe bira lum. Akoma nuk e ke vendosur të vish, ti qofsh. Artizanati, prodhimet e kulinarisë dhe të traditës janë mundësi e punësimit dhe rritjes së të ardhurave brenda industrisë së turizmit. Nga Veripoja, ministrat Blendi Klosi dhe Ditmir Bushati vënë tekstin që të shfrytëzohen këto mundësi në rritje të mirëqenies të ekonomisë në zonat me tradita dhe prodhime tipike vendase. Nga Shkodra, Ministri i Turizmit Blendi Klosi apeloi të gjithë përpunuesit e produkteve shqiptare të shfrytëzojnë lehtësirat fiskale të ligjit të zejtarisë dhe ati për agroturizmin për të rritur ekonominë e tyre familjare. Me Ministrin Bushati sot po kuptojmë se sa shumë nevojë ne kemi që të promovojmë të vlerat të fsheta të kulinarisë shqiptare, të promovojmë. Zona e Velipojës, zona e Shëngjinit, në cilën ne po zhvillojmë të aktivitete, ka shumë për të promovuar. Nuk ka vetëm turizmin e detit dhe trërës, por ka disa pika të cilat në kuadër të projektit qeverisë shqiptare afrohen si agroturizëm dhe sot këtu janë afruar disa nga këta produs. Shikojmë me kënaqësi që për turistët e huaj kjo është një surprizë dhe mendojmë që do të vazhdojmë me këto aktivitete gjatë gjithë zonës turistike të Shkodrës.
I pranishëm në panajirin e Velipojës, ministri Ditmir Bushati vlerësoi organizimin për herë të parë të këtij panajiri, duke i bërë thirrje turistëve kosovar që ta frekuentojnë këtë vend sa më shumë. Thirrje e veçantë është për vëllezërit e motrat që vinë nga Kosova, për ta mikpritja këtu në Velipoj gjithnjë është speciale, prandaj bëj thirrje që të vinë sa më shumë këtu në Velipoj të kalojnë pushimet me ne. Ministria e Turizmit do të vijojë deri në fund të sezonit turistik festat lokale në mbar vendin me qëllim promovimin e agroturizmit. Prej disa ditësh, Tirana e hedhur në Shëngjin, turistët dhe pushuesit kanë provuar sportin ekstrem të rëshkitjes prej një lartësie prej 50 metrash, duke përfunduar në det. Realizimet e ideve të tilla synojnë të nxisin turistët për të vizituar Shëngjinin, duke i ofruar mundësi argëtimi. Për të gjithë të pasionuarit pas sporteve ekstreme, në ranën e hedhur në Shëngjin, u improvizua me mjete rrethanore rëshqitja prej 50 metrash. Adrenalina ishte në maksimum, ndërsa ky vend do të jetë një atraksion i shtuar për turistët. Turistë shumë dhe pushuesit kanë mundur të provojnë disa ditë argëtimi në zonën e ranës së hedhur. Kurioztar për të provuar këtë lloj sporti ishin shumë të rinj, por edhe grupmosha të tjera, të cilët bën rëshqitjen e çmendur nga një lartësi prej rreth 50 metra nga maja, duke përfunduar në det. Shumë fantastike. Nuk e kem provuar laket. Unë e kam pa pretje që është bërë diçka këto dhe erdha me pa se që është bërë këto. Gjo e bukur, është shumë e mirë. Unë thash, folë me këtë shokun e desh, na menojmë edhe na me bërë diçka të bukur, me mujt, me pas mundësi, kena shumë qefe, shumë dëshirë me bërë diçka për turizmin, i diçka të bukur, i diçka të tërhiqse, ma fort për fëmin. Ishte e mrekullueshme, shumë e bukur, më pëlqevi shumë. Bëra vetëm gjysmën, du të ngjitem edhe më lartë. Jam 58 vjeqe, jetoj në Selanik, edhe për pushime, një vend i mrekullueshëm, edhe në Greqi nuk ka të tilla vende. Edhe dua të ngjitem që lartë, tani do mundohem. Tash se më pëlqen jashtë, masa i bukur shumë. Nuk kisha fare frikë. Organizimi i këtij lloji sporti u bë për të promovuar turizmin e zonës për të pasionuarit pas sporteve ekstreme. Specialisti i sportit në Bashkinë Lezhë, Altin Përgjergji, bashkëpunëtor në realizimin e kësaj ideje, thotë se synimi është që t'i jepet turistëve e pushuesve një mundësi argëtimi ndryshe në Shëngjin. Ky lloj sporti, i cili po zhvillohet prej disa ditësh, zgjoi interesin e qindra pushuesve në zonën turistike të Shëngjinit. Ndërsa temperaturat e larta kanë kapur majat, mjekët infeksionistë bëjnë apel popullatës që të tregojë kujdes maksimal në konsumimin e kubetëve të akullit që bashkëshoqërojnë pijet freskuese, pasi dyshohet se kanë lidhje me shtimin e rasteve të hepatitit A, që njihet edhe si sëmundja e verdhëzës, por më shqetësuese gjatë kësaj periudhe për mjekun Tritan Kalo janë rastet e kontaminimit nga qumshti, kryesisht ai që përdoret në lokale gjatë përgatitjes së macchiatos. Qytetarët e Tiranës për vitesh e blejnë ujin e pishëm, pasi nuk i zën besë ujit të rubinetit. Unë për vetën time me blej ujt, me gjithse është një barë e rëndë për mua që e blej, sepse jam pensionist. Por kur vjen puna në lokale, konsumojnë pije që shërbehen me kubeta akulli, pa u menduar 2 herë se akulli mund të ketë në bazë pikërisht ujin e shumë diskutuar të rubinetit. Nga një herë. Herë po, herë jo. Jo, me thonë drejten, sepse thonë që janë me goxha toksikuara. I konsumojmë nga halli më vëllezër, po të një skandal i vërtet. Me të veçar uji, s'ka kontroll, s'ka gjë. Kam djerë shije, erë kam djerë shumë shpejt, edhe djerë kam djerë, edhe djerë. S'keni provuar në njërë ta hiqni ta pini pa ujë, apo? Po nuk pijet bre, nuk pijet kafja. Bile ne kritikojmë dhe ato lokale që ta shërblen kafe ai, pa një gotë ujë. Në qoftë se bashkia do që ta ndihmoj popullin, duhet ta bëj ujë sa më të pastër, sepse një filtr i përbashkët kolektiv në lagje në qytet kushton shumë herë më pak se sa mira filtra që mund të vendosen nëpër shtëpia. Prandaj bashkia duhet ta marrë përsipër këtë, sepse merr dhe taksat. Eksperienca pak të mirë me kubetet e akullit duket se kanë provuar edhe turistët që kanë vizituar Shqipërinë. In verità non vorrei, però sì. Në të vërtet nuk dua, por po, i konsumoj. Këtu në Shqipëri, kubetet e akullit kanë një shije të çuditshme mbi të gjitha. Non sapendolo, uno ovviamente la prende, quindi Nëse dikush nuk e ka informacionin e duhur, normalisht që i konsumon, pra nuk i dihet. Por shija ndihet dukshëm që është ndryshe. Në Itali nuk ndodh shpesh të provojmë shije të ngjashme të kubetëve të akullt. Kjo pasi gjërat janë më të kontrolluara. Più controllate le cose.
2 ditë më parë ishin mjekët e shërbimit infektiv që dhanë alarmin për shtimin e rasteve me hepatitin A, çka sipas bluzave të bardha mendohet se ka origjinën tek uji që përdorin lokalet për të krijuar artificialisht akull përmes makinave ngrirëse. Por për profesor Dr. Kalo, mjek infeksionist në urgjencën e infektivit në QSUT, hepatiti A që njihet dhe si sëmundja e verzës është problemi më i vogël që mund t'i vijë organizmit nga konsumimi i ujit të ndotur. Hepatiti A është i barabartë me një nga format më të thjeshta të çdo sëmundje infektive që përhapet. Është një infeksion që përhapet në mënyrën më banale të mundshme dhe rrisqet, po mos jesh në një fëmijë i vogël, janë pothuajse të zjarra. Pra, nuk duhet bërë zhurmë për këtë që ka një risk minimal shëndetësor. Uji i kontaminuar, që ka ngarkesë bakteriale, siç është dhe uji i detit që ka ngarkesë bakteriale, nuk ka vetëm viruse brenda. Ka Escherichia coli, ka salmonella, ka parazit si lamblia, ka të gjitha. Pa risku nuk është vetëm për virusin e hepatitit A, për çdo virus ose çdo bakterie, çdo parazit që mund të përhapet në rrugë, ne i themi fekalorale, për nëpërmjet rrugës orale. Nëse nuk janë të sigurt në vendin ku shkojnë që pinë një kafe, mos ta konsumojnë atë ujë. Mos ta konsumojnë atë akull. Nëse përgatitet i rreth nga rrjeti i ujit, pa kaluar nëpërmjet sistemit filtrimit, risku është i madh. Dhe këtë për detyrë e ka Inspektoriati i Lartë i Shëndetësisë pranë Ministrisë. Bazuar në eksperiencën e gjatë si mjek infeksionist në spitalin më të madh në vend, Dr. Kalo arrin në konkluzionin se më shumë rrezik mbar qumshti i macchiato se sa kubeti i akullit, fakt për të cilin flitet pak në media. Neve kemi hallin vetëm ke kubet akullit, po nuk pyesim njerëzit pinë macchiato. Si rregull, nëse kutia e qumshit hapet, brenda 2 orëve e kutia e qumshit duhet të konsumuar, sepse ai qumshi brenda kontaminohet. Dhe ne na vin pa hesap të smur që përdorin kafe macchiato. Pse? Se ai ka hapur kutinë e qumshit në orën 10 dhe kur e ka mbaruar në orën 4 ai është detyrimisht e kontaminuar. Ngrohja ftoja është baraz me riciklim, rizhvillim të çdo mikroorganizmi që ka qumshi, me rrezikshmën e stafilokoku ose akulloret. E njëjta gjë, për këtë flasim pak. Dhe unë këshillën që jap miqve të mi, them nga periudha kur fillon vapa në Shqipëri. E deri vonë pije kafen më mirë të jetë e hidhur se sa të pini një macchiato që mund t'ju sjellë në spital. Rreth 3.000 varre janë zbuluar në rajonin e Korçës gjatë gërmimeve dhe punimeve për gasjellsin TAP. Deri tani grupet e arkeologëve të autorizuar po punojnë në zonat kryesore, ku janë bërë zbulimet në fshatin Turan, si edhe pranë fshatit Dvoran. Rreth 3.000 varre që datojnë në periudha të ndryshme historike, duke nisur që nga periudha neolitike e deri në mesjetën e vonë, janë zbuluar në rajonin e Korçës. Këto zbulime janë bërë gjatë gërmimeve dhe punimeve për gasjellsin TAP. Deri tani, grupet e arkeologëve të autorizuar po punojnë në zonat kryesore, ku janë bërë zbulimet, në fshatin Turan, si edhe pranë fshatit Dvoran. Sipas kriut rajonal të kulturës kombëtare Korç, Gjergji Koki, zbulimet e dala në sipërfaqe sillin të dhëna mjaft interesante mbi jetesën, kulturën e zakonet, dëshmi që vijnë nga gjetjet në këto site të reja arkeologjike. Janë 3 gjetje mjaft interesante në zonën e Turanit. Bëhet fjalë për 3 periudha të veçanta. Periudha mëshme që daton është ajo e shekullit 6 ose periudha arkaike, ku janë dokumentuar gjetje mjaft interesante të periudhës arkaike. Faza e dytë është periudha romake e vonët dhe faza e tretë, e cila është faza përfundimtare, është faza e mesitës të vonshme, pra e mesitës gati deri në shekullin e 18. Janë zbulime shumë interesante për mënyrën e rritet dhe rritet të veçanta se si kryhej procesioni i varimit në këto 3 periudha. Kemi një mbivendosje të një banimi neolit në këtë vend varim. Zbulimet e fundit arkeologjike në zonën e Korçës, sipas Kokit, hapin gjithashtu një perspektivë të re për zhvillimin e turizmit, vendime këto që mund të merren nga Këshilli Kombëtar i Arkeologjisë në bashkëpunim edhe me autoritetet vendore. Një mbrëmje kushtuar botimeve të shkrimtarit dhe ish politikanit Namik Dokle u mbajt në Kalana Ulqinit në edicionin e 18 Panajirit Librit. Te vajzat e mjegullës, Dokle flet për vendlindjen gore. Kam qenë politikan, po duke shkruar këto libra mallkoj faktin që kam humbur shumë kohë në politikë. Vajzat e mjegullës, me autor shkrimtarin dhe ish politikanin Namik Dokle, u promovua edhe në Kalana Ulqinit, në ditët e panajirit të 18 të librit. Një roman që është si një prelud për vendlindjen e Namik Dokles, për goren. Letërsia dhe politika të
paktën si e kam ndjer unë, janë shumë gjeloze ndaj njëra tjetrës. O do merresh me njërin, o do merresh me tjetrën. Po thanë, me se do merresh? Do merrem me i kopës që quhet letërsi. Unë kam dashur të shkruaj për rezistencën shpirtërore të njerëzve. As rezistencë politike, as rezistencë fizike, por rezistencën shpirtërore, për të ruajtur atë pasuri shpirtërore që njerëzit e kanë. Në mbrëmjen kushtuar edhe botimeve të tjera të tij, ishin të pranishëm botuesja Irena Toçi, drejtori i Muzeut Historik Kombëtar Dorian Koçi dhe lexuese dashamirës të librit. Mënyra se si ky roman është shkruar, forma e tij dhe modernizmi me të cilin ai ka zgjidhur dhe ka sjell për ne fabulën që trajton ky roman. Kjo ndihet në çdo faqe të librit të Namik Dokles. Ndihet fakti që ata në Goran janë një popull i tillë që janë sa shqiptar aq edhe vetvetja. Në këtë libër ndihet vazhdimisht linja e nostalgjisë për vendlindjen e shkrimtarit Namik Dokle. Vajzat e mjegullës është romani një dashurie të madhe ku vërshojnë ndjesitë e dashurive ekzistenciale, si ajo për jetën, vendlindjen, njerëzit, gjuhën apo zakonet, mitet e legjendat ende të gjalla. Përmes një stili gjuhësor të veçantë, Dokle sjell situata dhe vende që nxisin për fytyrimin e lexuesit. Ndoqët lajmet në News24, për më gjëri ftoj të klikoni në balkanweb.com për të marrë lajmin më të fundit, mund të shpejtoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare, gjithashtu mund të na ndiqni në live stream në YouTube. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, miru takofshim.